Disa ditëve ju kemi pa edhe në një televizion tjetër, në Top Channel në Shqipëri, dhe më ka bo përshtypje paraqitja juaj, riparaqitja e Skofjarëve, grupit Skofjarët. Në muajin dhjetor kishim 30 vjetorin Skofjarët. Skofjarët. E përmbyllëm me një koncert madhështor në Gjakovë. Për këtë dhe ishim mysafir në emisionin e Alban Dudushit. Një mbramje që s'do mend se s'harrohet. Sigurisht. Një pritje e mrekullueshme nga ana e publikut për atë këngë, cilën lirisht mund ta them se janë vetëm skofjarët ata që e kultivojnë një lloj Për herë kanë kultivu skofjarët dhe ti sigurisht ke qenë me fat. Oj Sofi, oj Sofi, mos e prek gruen. Ku je knej? Gjithë pa lidhje. Une, tash mos duhet me qëllu kush është. Po, gjithë, pse mesela? Pra më të t'jam qelqit, kush është Mahmet Ferati, ju? Kush është Remzia, ju? Rane Strada. Po, a? Qa, Rane Strada. Qa ki me Stradën ti? Qa ki me Stradën ti? Jo, ti be kur që s'kam qa me pas, me kënua kënej edhe vetë. A, po, a? Ma mirë se shumica atynëv. A po, a? Qa me pas xhelozi me mbërta kurgjo. Jo, Miranda vlen për këngëtarët ndër zërat më të bukur. E di, mërë e di. Këtu e ke kot që ke dalë. A ti për qata dhe po flet, po po ke ka lind para Bilbilit. A para Bilbilit me kënu piksojna. Se s'na ra hiç me ta dhënë dorën, a jeni mirë? Apo lo që të farë kungji nga goje. Dhe që, a veç, a di që kjo, kjo u lind në mushtisht veç të Parisit, atje. Po me, Po. Po, është një mushtisht, edhe një lupë që në Amerikë atje. A po, Po, lupë që edhe mushtisht jenë në Amerikë, po. Veç këtu të na është një lupë që e për me dhe poshtë, në atje veç i mesmi. Bre, unë e të isha ku është ai mesmi? Çka, po, po rri, po rri rahat, a ka vend ku si fut hundët ti? A je mirë? Mirë shumë, ti a je mirë? Na i diçka? Mirë, ca keni na i sana? Jo. Ha, veç në vetë ti qysh ta je mirë, mirë, më që të më fërë, Jo, menova në shtëpi që shëna e mirë. A, në shtëpi, mirë, fala, kështë vetë, ti që shije? Mirë. A jeni mirë? Krejt, Qa po bëni? A i burë mirë, unë trepë, që po? Ha? Jo, në kek. A në keka? Po. A qaj Sa për trepë që mjetja? A qaj për nanal ka? A qaj për nanal rrimen? A qaj për nanal, ha? Jo. Kush për nanal? Si di ai i punësuari që është. Po te i shpenzojmë, i kalojmë ato limitet e. O, ti vallaj po i pasha Zotin po të kallzoj. Bash kur do të munal rri mas nalet, apo din? Kur do të munal që më të bë ters nalet. E kur duhet s'duhet, apo din ç'a me bë. Çysh je ti vet? A ke bën ai këngë të mira, ne të mirë pa. A ti pe pyet këtë pyetja, a? Shpejt, ai, shpejt. Sa mbeti Naimi tash mos përsëritna. Je, je, veç, ti, tash mua, a din, unë ta bëj pyetjen, a ke pa ke këngëtarët ma të reja që po janë, a po din, unë kam fillu qysh e vogël, bile na 2 vjet para se me lindën, kam fillu me knue. A po din, po, dhe më thonë, në klasën e dytë, unë qaq mirë kam knue, sa që më kanë shti mësusat me shtru dhe laminat. Po, a? Po, veç e ngajsha një ditë një, oh, hajde, hajde. Po, a po din, kur ta ngajsh kështu të knue, kush a? Apo, kur ta ngajsh kështu të knue, valla, a po din, se Mirandë për një me muzika është, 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 është qërë ditë. Pyete Mirandën, a sot muzika a ma shumë shiqohet a dëgjohet? A ma shumë muzika dëgjohet a shiqohet? Unë mendoj që këngës po i kthehet ajo ai shkëlqim që ka pas ma herët. Vlera e duhur, a? Vlera e duhur, unë po mendoj që njerëzit ma janë lodhë pi atyne këngëve që i shikojshin. E playbackave. Po re bre, po çfarë muzike po zotin, ti qik në kongë të Naimi e Xeni e mos më vetë të E Dani e Afrinë e sta. E ka kongën me një tekst. Ta kryn kongën me dy fjalë ta kryn. Me dy fjalë ta kryn kongën. Qysh, 3 minuta. Të dua dhe s'të dua. E, të dua, e mbaro kongën, të dua s'të dua. Të harroj, të harroj në hamam. E harrova do kryva. Jo, jo. Sidomos sot në çdo dytën kongë përsëritet e bëj, e bëj mirë, E bëj ma mirë se ti. Tani që po më bën nervoz. Tani që po më bën nervoz se vetë këngëtar. Kush ta ka shkruar tek vetë kum shkruaj. Po për me shkruaj teksti do të me lexu një kamion libra më po nuk është. Unë e valla po shkruaj tekst. A je normal? Gjithkush me shkru tekst, gjithkush po bëj muzikë. Se nervozova. A je dal tash me na bo, a mos u nervozo shumë se po po. Nervozona na jem se nuk je po vjen po vjen shumë mirë që je çka që informume. Ka ardh koha e pleshnis. A që ke kongë? A des në herë ke kongë? Asnjëherë. E, o hajde nuse, hajde. A des ke kongë në herë? Asnjëherë. E, e konga, oj dashnia jame, a je gjallë më t'ja rrosë, po. Bam! Tani kja hit, hit e bo, më nën më thonë, mët, mët e ke bo. Hajde të shpije. Muzika hamamit. Me pas muzika, me pas muzika, një fillim, një zhvillim, një mbarim. Fillon muzika, qashtu mbaron qysh fillon. Jo, pse ajo origjinale. Me 14 skutera për masë me kamione, me autobusa, dhe me këpe bëj. Ti mos ma bë spotin e mirë, unë e du kongën për vetë, se spotin e këqyri Van Damin në shpagën në bllokat kallë. bona. De, de, delizia. Ma, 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 se po shkyet. De bona. Tani do të lavaja, tani do të lavaja në dorë, së më quhet, të lavaja veç kur të pajsh një plak, deri dje o tensioni o diqa, kur të pajsh plakën i komi tavolin, ej, më të kalle! Na mëtën bre, na mëtën, don, don, ai, qëre dekën për shtynë zibidijave këm për kallëzaj. A po, a? Pasha, zoti po, jebe. A pse, a është, a është e mirë Miranda? A? A është e mirë Ja, Miranda? më pëlqen, mas pari, din mu veshën s'kim. Po. Por me knus po flasë normal që po. Din me prezentu mikrofonin, din me majt. Nuk e ma mikrofonin kështu. Po e mon, ta mon. A më din, ta jap një farë, një farë. A më din dhe më thonë, se qëre, Gjithmonë skofjare, edhe e, ka bashkëpunu edhe pastaj shumë edhe me skofjarët. Një grup fantastik, që 30 vjetorin skofjarët, a? Po, a? Sa kalojnë vitet 30 shpejt. Po kalojnë, ai me pas men vitet nuk kalojnë, pa të shkojnë. Miranda le të tingëlloj si ftesë publike prej sontit në momentin e parë kur ju të donit na vini në Odeon. Grupi Skofjar. Me shumë kënaqësi do të vi. Edhe kur nuk doni hajdi. Edhe kur nuk doni hajdi që një. Kujtohet ty pranvera, ah pusjet plot pasion. Kujtohet A vdes ty kjo nga këngë? hera, A vdes kjo kjo këngë? zemër i kujton. Kur gjethet do të bien, Krejt e ko rreshtat, veç e veç, veç e veç, kallzon, ja, ja për rreshtat, një. Se saj pa bestie. Pse, e ko, e ko, të Miranda, E se- inspirum. Unë e përshkoj, kësaj të shtyr se ka edhe hall mos më përsill. Natën e mirë, të fala në shtëpi, të fala Natën e burrit, mirë, të fala të fala edhe krejt ti. orkestrë krejt. Donit detit, thuj. Ha? Donit detit. Kush e doni deti? Dy djemtë e Mirandës. Doni edhe detja? Po. Të fala edhe çikës Batllavës. për të mira. Ciao dhe ti Glamur e për të mira po shumë. Ani faleminderit. Faleminderit A, a më shumë. pak se që po shkon. Po këtë? që? Jo, Për a? respekt. Ha? Ja, faleminderit shumë. Ani, ule, ule. Hajde, A ka fal- mundësi ju misa tash më çu për këta dy veç për minati. Au! Qartë, e, ule në. A? Je për diçka veç po, ta qef mi po trupa çfarë i kanë se më ti sikun po. A përshe, ai nuk qohet, qëratën mes ai. Si? Si kastraves i ardhën, tumre! Qashtu, jam ha zemën, jam ha, qebe, qebe parvajt është mira A kjena. ke fillu me edhe e, adhurus tu sigurisht janë shumë të gëzuar që u riktheve, u riktheve shpejt, edhe sigurisht e, je shumë e lumtur patjetër edhe për detin U edhe riktheva për në 30 vjetorin e karrierës time, sepse në koncertin që e bëm për skofjarët, unë isha tepër e lumtur se kam ditë që skofjarët gëzojnë 30 vjet, sepse viti 84 ka qenë ai vit ku unë kam I incizuar fillimit tënd, këngën këngën time e të parë. parë në radio televizionin e Shkupit. 30 vjet në 30 muzikë. vjet në muzikë, po. Edhe diku në muajin në muajin tetor, nëntor, do bëj një solo koncertimi në Shkup, E ku do pastaj t'i do të vazhdosh përmbledhi, edhe po. në Prishtinë edhe në Tiranë? Po, nëse do kem kërkesa, pse jo? A, do të ishte shumë mirë. A, për neve do të ishte shumë mirë me kënd ta bësh solo koncertin me të gjithë ata të na vish këtu në Odeon. Bile shumë të premtojmë që kena me paralajmëru ma herët se sa kam dëgju shiqohet me goxha shumë në Maqedoni spektakli ju në Odeon. Gjithkund ne, jo vetëm në Maqedoni. Dhe kjo do të jetë bukur. Po më kujtua diçka 30 vjet, vitet të ecin shpejt. Mirë, 30 vjet.